Gjeneral gramafoni na çon në mesin e viteve 30. Ndikimi italian kishte nisur të ndihej në shumë fusha të jetës në Shqipëri. Signor Alberto, një sipërmarrës italian, fton klarinetistin virtuoz Halit Beratin për të incizuar melodi shqiptare që do të shpërndaj bashkë me muzikën italiane të kohës së fashizmit me mira e mira kopje. Ai ka në mendje një plan djallëzor të sjellë mes njerëzve përmes muzikës frymën e fashizmit dhe të fiksoj me aparatin e tij rrugë, qytete e pika strategjike. General Gramafoni, I realizuar nga Viktor Gjika në vitin 1978, dëshmon edhe sot për forcën e dhunës dhe propagandës si mjete të sundimit të regjimeve të egra. Pran trekëmbëshit ku jeta e tij do të marrë fund nga çasti në çast, Sefedini, një rebel që kundërshton regjimin e Zogut, artikulon fjalën e tij të fundit. O popull, sa shumë gjëra bëhen në emrin tënd. Bile dhe në altë madhënia flet në emrin tënd. Njëjtë, si kur kjo batut të shqiptoj pas çdo dere gjukate në vitet e komunizmit, kur jepeshin dënime absurde në emër të popullit. Gjërimet e këti filmi dhe realizimi I rolit të sipërmarrësit italian Alberto kanë lënë gjurmë të pashlyera në kujtimet e aktorit Gulielm Radoja. Sa të erdhë ndorë një rast I mrekullueshëm? O, disjet filluan të flasin. Ajo figurë është nga figurat e mia në qofë se mund të themi të ndryshme nga natyra ime. Filmi u gjirua bardezi dhe në shkollë ne na kanë mësuar ose më sakt pedagogët tanë insistonin gjithmonë tek ajo që unë pavarësisht se jam fjalë artistike në akademi, në Universitet të Arteve, gjithmonë I them studentëve, njeriu aktori duhet të shkojë drejt asaj që të gjejë syun e personazhit. Edhe që një jo habi për mua, po në një moment të kinoprovës, Viktori që shumë entuziast dhe më tha mu, ky është syu I personazhit. Sepse përligjesh nga një thënie e një personazhi aty që ka një veshtrim për I gjarë për ai. Edhe personazhi im ishte më të vërtet një gjarë për që kishte në bazë pikërisht atë gënjeshtër të madhe që ju bëhesh këtyre instrumentistëve për të joshur gjoja për të bërë disqe gramafoni, po në krahun tjetër të diskut ishte një muzikë fashiste. Dhe ti besove, ndjeva që më gënjente, se si ka sytë ai, sot ja vërre mirë. Gjete ishte edhe si figurë, ishte një gjetje shumë e bukur nga ana e grimjarëve që unë në kolorin tim të flokut jam ose kam qenë bjond, se të shenjë jam I bardhë, po atëherë kam qenë bjond. Kështu që u gjetë që ky italian që do luaja të ishte brun me një tupe që ma venin në kokë, pra një shtesë floku. Ka dalë e figurë që unë jam I tjetërsum aty, portretim është krecisht tjetër. Ma në mustaqet I ka majtë gjithmonë të mëdhaja, kurse aty I kisha kështu të holla. Në plastik isha krecisht tjetër, ishte një dinamik, ishte një, si të themi, aja ishte majtë gishtave. Ishte shumë impulsiv, por ishte diabolik. Ishte shumë djallëzor. Dhe kam atë personazhe, kam të dashur në këte anë që një bashkëpunim I bukur shumë, sidomos me Kadriun. Kam një episod shumë të bukur me profesor Kadriun. Ai ka personazhin e Gjaparandilit aty që I bi Mandolit. Edhe Kadriu e kështë zgjidhë këtë personazh Qalaman.
Un kam pas shumë hobe në jetën time që jam marrë me shumë zanate. Dhe një nga zanatet ka qenë edhe këpucë bërja, sandal bërja, pra unë isha një lloj këpucari që montoja këpucë, montoja sandale, nuk bëja bretkoca as çizme meksikane si thotë tek. Po vërtet e kisha hobi. Dhe e shifsha që ka driu lodhi. Lodhi duke e majtur këmbën, njërën këmbë më të vogël se tjetër, dhe më thonë si hapsirë, si shtrirje këmbë. Edhe i ditë më thotë, morë shetan, hajtë më ndimë më u lodhë, për që profesor, më gjemër nga një mënyrë, më thotë mu që mës të më mpihet këmbë, se më beta duke e mbajtur këshut kontraktuar. E prava më ndimë, atë, me që unë natyrën time, po që edhe qim gjepa e ka pas këte, një shkoshim rishim në për këto, jo për në për oficina, në për këpucara, po. Edhe unë shkoj të kë, një repart që bënte Samare dhe Shala Kuajsh në Berat. Më deshe, më respektu unë. Edhe i thashtë tani, a më pranoni që të punoj bashkë me ju? Po, si po, më mblodhë gogja popull dhe aty, i bëri pushtimi që që do një aktor ku bën Samare dhe Gomerve apo Shala dhe Kuajve. Ullo me ta dhe i bërë një në më thënë, tek pjesa e kofshës, pra afër gjurit, i bëra një lëkur që kapesh me tokëza këtu poshtë. Këtu tek pulpa i bëra prap një copë lëkur që kapesh me tokëz. Dhe me disë këtyre dy lëkurave të mëdhaja, vura dy rypa të holë, po me tokëz. Edhe jam baje të tiruar gjurin në atë pozicion që nuk kishte mundësi të ashtrinte. Dhe në bandë të kështu edhe topalonte në mënyrë të një trajqme. Edhe fluturonte nga gëzimi, i ka të rio, aqë më ke bërë ndërë, thotë, më bërë që të mos më mpijet këmba. Se do të bandë gjithmonë aty. Qeshni, po parandili shkret ka një tuf me kalamaj, mori jezitër. Po, alitin ka kërkuar gjaparën. Shtë bëjmë, me zorë thua ti. Apo ti themi alitin më shko. Ytë, depsës. Që ti parandilin ti mërë, zëmër katran? Ikë si këterë, se po më futë në gjyna. Që një film me... Bile më kujtua të është një episod për fisnikërin dhe gjenerozitetin e Viktorit. Viktori ishte një njëri me një forcë fizike dhe psikologike të çuditshme. Ai njeri snifte lodhje. Ai mund të punonte nga mëngjesi në mëngjes pa pushim. Dhe duhet i përgjigjeshim të gjithë ana teknike, ne aktorët duhet i përgjigjeshim në çdo sekond ishim të përgatitur. Dhe më ndodh një incident. Unë shkoj gjithmonë një orë gjysmë përpara, se duhet veja tupen, kisha grim shumë të rëndë. Edhe atë ditë kisha filluar punë, pra si zakonisht në orën 5:30 të mëngjesit. Punova deri në 11 të darkës. Meqenëse do mbaronte puna. Viktori i frymëzuar thotë do gjërojmë dhe filan skenë, me që ishim të shpia Beot atje. Ishte një skenë që kisha unë me Rëshatin. Rëshati ishte në pozicion e prefektit. Dakor, ti thash, ishte i pregatit. Ndërhyri i shefi teknikët i Arrosi, i thojnë, po përgjesi elektricistave, i thotë, unë nuk mund të punoj, thotë, sepse kuadri elektrik është nxehur shumë dhe nuk e mban. Viktori që ishte informuar për çdo gjë, i thotë, ti ke kuadër rezervë, kështu që merr rezervën dhe vjen në punë. Gati, nuk kishte një tiratë shumë të gjatë, pothuajse një monolog. Fillon provën, shkoi tamam. Ky operator ka qenë Lionel Konomi. Ishte edhe me Karel, pra ishte shumë i vështirë si gjirim. Çak, bët çaku, sa hap gojë, dy rroket e pare, bën lapsus.
bëna lapsus, se ai u nervozu. Edhe mora në qafë kotë. Qara këto rjetë ti, më thot, mu i vjej, i pa pregatit në shesh gjerimit. Edhe unë i lodhë, ishën, nervoz, ishën, kush ka ardi pa pregatit, thash, kush e bëri provën? A u po provën së glam? U bëm, thë mu. Lapsus, shka gjë, thash, bëjmë dublin e dytë. Jo, pse ti e jo unë kështu, mu më kërcen nerva dhe ma logën, më së ne, thash, kështu që e ka punë. Unë kam qymë mjesë, thash, por punoj këtu ka marrë qymë 5 mjesë, ti thash, më fyrë në shesh gjerimit, një të heqë atë e shkula tupen, gjyra për vete, thash, unë pa ikë, jam në hotel. E fillo të zbrit shkallët, e më bartiste nga mrapa. Nuk ke të drejtë ti të anullosh gjerimin, në drejtë e anullimet të gjerimit në takon mua, rrugaq, e tjera tjera, nuk bëra zesë që këtheva, vazhdova, shkoma për të elë. Në 6 mjesit, bje dera dhomës. Qom, nga gjumë. Kush është, i thash? Jam unë Viktorim, thomë. Po të presin kafe. Nuk për asë. U lava, u vesha, zbrita poshtë. Më puthi, dhe tha, të kërkojnë ndjes, tha, e te prova më rëmë. Në jamër, burri, thash, unë, më vjen turp, jeti po më kërkojnë ndjes. Po të dy ishim të acaruar, thash, të dy ishim nervoz, jo, tha Gulielm, të kërkojnë ndjes. E ishte tepër fisnik, një njeri që, sigurisht, a ishte shumë i tensionum në punë, por e dinte të ruante raportet, dinte të respektonte në sedër, qofë si njeri, qofë si artist. Pra unë kam patur knajsin që kam bërë ato punë me Viktorin. Sigurisht kam ardhë edhe unë në atë moshë tani që jam nostalgjik, jo vetëm për punën që kemi bërë, por për këto bashkëpunime që kemi patur fatin, gjithmonë them që kemi patur fatin, sepse këta ishin edhe do mbetin gjithmonë kolosët e kinematografisë tonë. Janë ata që sakrifikuan shumë, që në fundet ata kishin marruar për operator, edhe Dimitri, edhe Viktori. Por duke parë këtë vakum, mbase edhe e ndjenin që ata mund të dhe e bën. Pra ata ishin regjisorë të mëdhej, pra e dinin që mbase diku në subkonsciencën e tyre, ato e ndjenin që do bëheshin regjisorë. Edhe u bën. Çfarë pamje të bukur, të mrekullueshme.